Kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për sa i përket mandatit të Olta Gjashkës, por jo vetëm, edhe mbi zgjedhjet e zhvilluara ditën e diel në Imar, do të bashkëbisedojmë me zotin Myslim Murrizi. Zoti Murrizi, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Para kish një koment për sa i përket kërkesës së grupit parlamentar për mandatin e Olta Gjashkës, një kërkesë në fakt e përsëritur. Tashmë vjen paksa çuditshëm duke qenë se sesioni është mbyllur apo jo. Deputetët janë në pushime. I shashk për të bërë lajm kohë vakumi nga individ caktuar që duhet të morin promotorin e liderit opozitës, që se kanë fakt, kur para 10 apo 15 ditësh, se jam i sakt në standarda, u përqafuan duke u dakordsuar për gjëra shumë më mallore, se sa mandati i hequr për mu, i Olta Gjashkës, do të hiqet, është i vonuar duke bllokuar në mënyrë antikushtetuese siç u bllokuan komisionat hetimore. Sepse edhe për komisionat hetimore thot qartë rregullore kur kërkohet nga 28 deputet, janë automatikisht ngritur, nuk kalohen fare seancë. Pra kjo është një gjë që kërkohet për thirrjen në një seancë të jashtëzakonshme të parlamentit. Por këtë duhet ta negocionin Bardhi, Bylyk Bashi, Kasa, nuk e di kush ishte në takim sofër me Damianin. Kur nejten dhe bën një kod bastard zgjedhor për të ruitur, ose ndrojnë të ruajt, karriket e të qelbër atyre. Kam patur shumë gjëra për të negociuar më madhore, për interesa shumë më të mëdha se sa karriket e qelbër të kujtdo qelbësire politikan, PS-s dhe PD-s, para se të vinin tek ai votim. Pse është kaq madhore mandati i Olta Gjashkës? Ka patur shumë... Edhe më rëndësishme se reforma. Po më kupton. Unë nuk e quaj madhore. Ka patur shumë gjëra dhash më mallore për të negociuar. Jo, dakord, e kam fjalën nga deputetët e Partisë Demokratike. Ka po është këta pa të ndarru fare, po ndoshta i kam shtyrë unë me zor duke bërë disa postime, ndoshta duke edhe denigruar ata me drejtë që meritojnë. Duke detyruar që të bëjnë kërkesë prapë gjykatë kushtetuese pas refuzimit që bëni mazhoranca në kuvent. Ai është një gjë e gjykuar. Kemi një precedent që do apo s'do Rama, nuk mundet se ndryshe i bite që gjykata kushtetuese të jetë një azile pleqsh, ose i komision ligjash, nëse do të majë qëndrim tjetër. Është e provuar në mandatin për 2300 lekë vjetra, me sa dihe, të Koço Kokdhimës. Është mandati i Valileskajt, është mandati i Klosit Ndurrës, është precedent që kur je i zgjedhur publik, dhe merë para nga taksat e shqiptarve, ke konflikt hapër interese dhe automatikisht humë mandatin. Pra është një vendim që për mu vetëm thjesht do të ledzojnë copy-paste vendimin që kanë marrë me deputet tjerë, ndër vite do të bëndë edhe për Gjashkët. Po nuk është vetëm zonja Gjashka, është edhe deputeti sine. Grupi parlamentar ka kërkuar një kërkesë për eqe në mandatit ti. Si pas tyre ka përfituar në bugjetin shtetit. Nëse edhe aji ka marrë para nga taksat e shqiptarve, ose ka marrë tendra publik, si biznes ku është vetë aksioner, administrator, apo qëfar, edhe i është në tjetën vazhë me Gjashkën. Nuk e di, nuk kam informacion konkret për qëfar bëhet fjalë konkretisht për deputetin Sina. Qëfar ka marrë, nuk e di. Pra nuk është se jam shumë i ajornuar në gjitha ligjveishtet, se aty po t'i hysh me themel, aty shumica deputet pra the e morit mandatin të. Për të marrë në investitor strategik, se shumica e 3-4-5 e lanë edhe nga PD-ja. E lanë mandati, ma një menjo. Që i dorëzohën fillimisht u këputën si kokrat e spijet, dikujt ju ngraf gjepi nga ato që vindin pas, e dikush mori 100 hektar tokë publike si investitor strategik. E këta opozitarë të mdhej. Pra, nuk di se për qëfar bëhet fjalë konkretisht për vullnetësinë, po për cilin do deputet dhe të zgjedhur qoftë kryetar bashkie, humbet mandatin nëse subjekti që ai ka, nuk është ndaluar, merresh me aktivitet tregtar. Por, kur biznesi jëtë merë para nga paratë publike, e shkruar e zezën të barës në konflikt interese dhe unë betë mandatit. Pra, unë nuk e di për që përbëhet fjallë për. Por, pse ka gjvonë këta? Po, pra, po, kjo është pyetja. Pse pikrisht tani gjëtë sa i periude? Se pa shofë, edhe i denoncim për një tralala që është më ministrë i mërojtë, që është këtë. Thënë, ke vjetë, thile, këtë ka 5 vjetë drejtorë porti, që janë gjithë drejtorë dhe Ramës, kokë rajdutës, ka që edhe këtë shkretin resht, ku di unë.
Nuk e di se çfarë tarife ka edhe ky aty. Gjithë ato tenda që janë bën port, gjithë ato gjyqi arbitrazhi këtu atje, ajo Alabari shtym ato, është ka ka firmë e dimrën. Kush e ka pengua opozitën që ta denonçonte në SPAK si drejtori porti? Përpara se të ishte ministër, po thon. Po, as ai vetë ka ditë drejt ministër, opozita jo, jo. Pra ajo që unë më parë kam thënë që më mirë pa opozitë fare, sepse do të kenë mshirë qytetarët, ose nga një opozitë dobë nga padia, ose mungesa atakatit, sa një opozitë selektive, se e nënë, gjithë opozitë, edhe mu që si janë pjesë, e qelpsirëve që bëjmë pazarë me pushtetit. Dhe ata demokratë që i kanë qenuar për desë 97-2005, që i kanë qenuar 12 vjetë, pa pak, në opozitë, që s'kanë marri kokrë kripë me pushtetit për desë, i bëjmë pjesë. Ata që kam thënë në një drejtori gjuhet me benzin, si hajdut, një hajdut i tjetër i kthehet kurrizi, jo, nuk shkon. Pra, ai, Petraqe, ku diu, Niko, Nako, që kishe ky, që iku, iku, Niko, erë dhe Nako. Ka jo, dhe ajo atësarimi sa anësës fojnë, ishte shumë groteske. Teatr palaqësh. Dy ditë para, u knaqën në rogën qatë. Dhe tip të e logari, kërë e Ministri Rama, për kërë vizit e papritura? Për për është për gjësi e tim. Opozitës, për para qytetarëve. Opozita duhet jetë atje gjësishte për bugjetit. Kur të vi bugjetit, duhet jetë 3 ditë luft. Luft, luft. T'ju bëjnë me dije shqiptarë, ku shkojnë 5.6 miliardë euro që mblidhen nga taksa shqiptarë. Ato që pagunë shqiptarë kur hanë bukë që e blenë bukë 1500 lekë. T'ju bëjnë me dije fermerë, pse nuk investohet minimalja atyre që kanë vendet e rajonit, Kosova, Bosja, Majdonia, Malizi, përbujësin, për talë me 230 lekë vjetë a kile e gronit i bi 6 kile e gronit i bukë. Pse nuk investohet për subvencionin e bujësis? Pse si hiqet aksiza naftës bujësis? E pse me Rama gjukohet të kjuetartë, edhe Berisha, kur vuni Arencën, minjesës e mos pyti Ramën. E një Arencën ti?